Avokatët e presidentit brazilian Jair Bolsonaro kanë kërkuar nga autoritetet elektorale të vendit të zhvlerësojnë të gjitha votat e dhëna, në më shumë se gjysmën e makinerive elektronike të votimit të përdorura në garën që ai humbi ngushtë nga ish lideri i Brazilit Lula da Silva. Partia Liberale Bolsonaro zbrin duke rezultatet e balotazhit të zgjedhjeve të 30 tetorit, mbi atë që ata e quajtën një mospërputhje të pariparueshme për shkak të mosfunksionimit, duke e pretenduar se gati 280.000 makina votimi të një modeli më të vjetër u mungonin numrat e identifikimit në regjistrat e brendshëm. Ish presidenti Lula da Silva u shpall fituesi zgjedhjeve me një diferencë të vogël prej 50.9% kundrejt 41.1% të presidentit aktual. Megjithatë, nëse të gjitha votat në fjalë do të anuloheshin, Bolsonaro do të fitonte zgjedhjen me 51% të votave të mbetura të vlefshme, sipas avokatëve. Në prag të zgjedhjeve, Bolsonaro kishte pretenduar në mënyrë të përsëritur se sistemi elektronik i votimit të Brazilit ishte i hapur për mashtrim dhe akuzoi autoritetet zgjedhore për favorizimin e lulës. Kritikat e tij duke si bëjnë një hond deklaratave të bëra nga ish-presidenti i SBA-s Donald Trump, një lider me cilin ai ka pasur marrëdhënie të ngrohta, i cili ka pohuar në mënyrë të përsëritur se zgjedhjet e vitit 2020 në SBA u votën. Refuzimi i Bolsonaro-s për të pranuar zyrtarisht humbjen shkaktoi protesta masive në të gjithë vendin në fillim të këtij muaji.